Në muajin tetor të këtij viti u bë e ditur se këngëtarja shqiptare Kida do të sillte një superhit në bashkëpunim me artistin francez Maître Gims. Madje në rrjet qarkulloi edhe një pjesë e shkurtër e këngës e cila do të mbajë titullin Te Quiero. Por pa humbur kohën, juftoj që të bëheni pjesë e kanalit ton duke klikuar subscribe dhe më pas klikoni zilen për të mos humbur asnjë video që ne do t'ju sjellim. Megjithse të gjithë ishin përgatitur për këtë bashkëpunim të Kidës me Maître Gims, duket se gjërat kanë marrë një tjetër rrjedh. Në internet ka qarkulluar një foto ku në vend të Kidës në bashkëpunim do të vi dhurata dora. Ende nuk dihet pse është bërë ky ndryshim mes vajzave, të cilat janë mikesha shumë të mira. Kënga e re Te Quiero pritet të dalë në treg në datën 6 të muajit dhjetor.